përpara agendat e tij personale. Në këtë kontekst, un kam ftuar në këtë program të fundit të mesit të verës Shpend Gashin, i cili është analist që ndjek zhvillimet në Shqipëri, un vet për të krijuar një ide të plot, si çdo nxënës i mirë, pash gjithë intervistat e tua të fundit ku vura re një tempo, një, le themi, një lloj emocioni i cili përgjithsisht ka filluar të humb në televizion ose të ndërtohet me të zëvendësohet me emfazën. Nga pikpamja, përfitojmë nga rasti që jemi në këtë fazë parë të intervistës Shpendi, nga pikpamja e uljes në një studio televizive dhe e analizës së një çështje të caktuar, sipas mendimit tënd, në këtë segment që ti punon aktualisht në televizion, ftohesh, shkon, vjen. Po bëhet më e lehtë, më e vështirë, apo ka hyrë në një, ka hyrë llogave, siç themi në gozë? Ideja është që parimi që unë kam vendosur para se të dilë ose në hapat e parë të mediatizimit të jetës time, ishte pakti që bëra me veten që mos harro kurrë që ke një pasqyrë. Që kur të kthesh, kur të dalë nga shtëpia do ta shikosh veten, edhe kur të kthesh nga media do ta shikosh po prap veten. Në të dyja rastet duhet të pëlqej ty. Dhe unë nuk flas për më pëlqyer tjerët. Shumë herë kam edhe teza të rënda, cilat nuk mi lejojnë t'i elaboroj, sepse ndoshta opinioni publik nuk është gati, ndoshta edhe unë nuk jam i aft që t'i shpjegoj si duhet pa i nxjerrë jashtë kontekstit. Mund të jenë të dyja, por që t'i kthej përgjigje pyetjes, po bëhet gjithmonë më e vështirë sepse fatkeqësisht neve po na media ne ka kapur një mercenarizëm i frikshëm. Pra njerëzit nuk thon atë që duan thon, por çfarë duhet thon bazë kontekstit që duhet ta thon që i shërben e gjitha një diçka e shumë më makër ose loja që luajmë neve me njëri tjetrin. Tre elemente që dua ti flas me ty, të cilat janë të diskutuara po thuaj gjatë gjithë viti, kanë marrë një lloj ngarkese tani dhe ndoshta do të duhet që të marri një formë të caktuar në fund gusht në fillim të shtatorit. Është diskutuar shumë Ametaj, është diskutuar shumë, janë diskutuar shumë ministra, edhe ata që nuk janë futur në burg, janë diskutuar shumë për një lloj përdorimi, për veprimet cilat janë arrogante, jashtë institucionale e kështu me radhë. Kjo historia e debatit të fajit personal të të tjerëve, të cilat i kanë vepruar gjithmonë kur ky nuk e ka vëmendjen, dhe fajt të ti personal pikërisht se nuk e ka vëmendjen, ose që e ka vëmendjen, por nuk të regon që e ka vëmendjen. Si e ke ndarë ti në këtë analizën të ndë? Ajo është alibi perfekte. Kush e njëf Zotin Rama personalisht, po dhe unë që nuk e njëf personalisht, po e njëf politikisht, Zotin Rama është perfekt për të kryuar alibi. E ka njësër alibi në 2013 me fajn e ka zotria, e ka fështuar dhe në 2023 po pra fajn e ka zotria. Pra ka një formulë suksesin ndoshta shumë të neverishme për testit, për shijet e mia, por që e ka shumë efektive. Dhe bën një lloj diversimi të realitetit, pra hajde gjeje tani se kush e ka fajin. E ka fajin ti që e mori në intervistë pune e një personi cili është lehtësisht i korruptushëm, e ke fajin ti që nuk e ke ditur që mund të kesh fajin për të personin e korruptushëm, apo e ka fajin ai. Dhe hajde ndaj tani kush është faji personal nga faji politik. Sepse edhe në qoftë se do t'i ndash në skenari më të mirë, ofishi i kryeministrit në vendin ton është bërë personal, sepse zotria nuk është 8 orë kryeministër, është 24 orë, 365 ditë vitit dhe harron që ndonjëherë duhet të heqë atë petkun. Dhe gjithmonë e heq deri në momentin që plas skandali i radhës. Shikoj se unë nuk kam qenë këtu, unë kam zgjedhur, zoti Ameta e ka bërë vjetet e veta, por që mban faj personal. Tani, një mendje e shëndetshme. A nuk e mendon që me bashkëpunëtorin ti, bashkëpunëtori politik, ti ndan disa biseda, ndan disa projekte? Apo thjesht ka qenë një qeveri e cila, si cili ka punuar për Hestav vetë, edhe ti praktikisht po i thoi gjithë shqiptarëve që ndoshta unë jam i paftë? Shpendi si pas mendimit tëndës, nga 1 deri në 100%, sa brënda është kryeministri Rama? Sa brënda? Si pas mendimit tëndë, është te shumica dërmuza. Është në shumicë dërmuza. Okej. Ka një, në këtë fillim, gushti, me një lloj fertiliteti tjetër që ka gushti zakonisht. Në gusht ndodhin gjëra çuditshme përgjithsisht jashtë syrit publikut, sepse televizionet janë me pushime, mbyllet parlamenti, njerëzit janë për plazhe. Po megjithatë aty ka
nerv, aty ka si thua një lloj lëvizje kancelarish o zyrash, qose celularësh, një lloj si ta them, një zhvillimi në underground të asaj që do të bëhet e njohur në fund gush në fillim shtatorit. Në këtë konfuzion, qofse do mund ta themi kështu pandekmash. Legjenda urbane do t'i quaja unë se po hartohen, janë ngritur shumë teza. Qoftë edhe në rrafshet më akademike, qoftë edhe në rrafshet më... Ma organizo si pas mendimit tënd, si një njeri që e shek të ngjarje, si pas për t'i pëlqyer vetes në një sens, pra me lloj guximi të ta kisha përkthyer unë, këtë historinë e zgjedhjeve të parakoshme, cila mund të jetë një bullshit, mund të jetë një asgjë, mund të jetë një asnjë gjë, asnjë, një qeveri e re, cila mund të jetë në planet e Zotit Rama, si një paketë i radhës, roli i Bashës në të, si më thënë në këtë ngërç në zhvillim, çfarë ke kuptuar ti? Unë po kuptoj që unë kam kuptuar faktikisht, e kam shprehur, kam ngritur, kam 2 vjet që ngri tezat e mia që një fuqizim shumë i madh i pushtetit është shumë i rëndë për vetë pushtetin. Pra nuk do të ditë ta kontrolloj opozita e vërtetë e kësaj majorante është vetë ajo. Pra nuk po ditë ta menaxhoj gjithatë të vorbull. Do të thotë me konceptin që qeverisja zë përposht vetes vetë. Atë ka konsumizëm. Fakti që konsumizmi nuk është përkthyer në Shqipëri në zgjedhjet elektorale ka të bëjë me malfunksionimin e sistemit elektoral politik, që këtu nuk ka një lloj votimi politik, këtu është votim tifozësh në rastin më të mirë dhe me ndërhyrje ekstremisht shumëta, që neve nuk i vërtetojmë dot ose nuk i ngrem dot si kauza, sepse të gjithë variablat janë të lidhur me njëri tjetrin, duhet të jetë një sistem i drejtësisë shumë i ngritur, që ti të shkosh të përplasesh dhe ai pastaj ti ja delegon gjithë këtë lloj sistemi dhe ai sistem merret dhe vetë rregullon gjithë sistemin, pra të kesh një lloj sistemi check and balance, i cili fatkeqësisht në Shqipëri nuk është. Fakti është që zgjedhjet e parakoshme kanë për të bërë sepse kjo lloj status quo politike është bërë e papranueshme dhe nuk qëndron dot më në këmbë. Po vetëm se ka një përplasje këtu. Domethënë këtu është bërë e papranueshme dhe po thuaj e paqëndrueshme në këmbë statu quo-ja politike siç është, po në fakt nga ana tjetër zgjedhjet në rrogëzhin për herë të dytë treguan që kaq në nivel të lartë është blerja, përdorimi, intimidimi, heqja e njerëzve dhe ata që mbeten janë i rrast në gryk një lekë dhe ja, ka një çoroditë të madhe. Në këtë sens, ato s'mund të pra nuk mund të kundërshtohet statu quo-ja me asgjë. Pikërisht, pra kjo është absurd i logjik. Domethënë ti e kundërshton vetëm idenë e kundërshtimit, po jo për ta kundërshtuar realisht, sepse pra jo me aksion politik të tuaj. Sepse nuk është një lloj aksioni politik. Më thojeni mua sa herë e keni dëgjuar në karrierën tuaj shumë gjatë, çfarë shikoni çfarë do ndodhi në shtator ose çfarë do ndodhi në janar. Unë për shembull jam relativisht shumë i ri, kam dëgjuar këto premtimet në shtator, në shtatorin e 2020-s. Do prishet qeveria, do filloj. Në janar, do futet XY në burg, do ndryshoj, do hapet Shqipëria. Kanë kaluar shumë shtatora dhe janar, cilët neve vazhdojmë po prapë në këtë status quo. Por, kjo do bëhet sepse qeverisë i duhet një lloj mekanizmi për të katapultuar në një metamorfoz tjetër qënësi saj. Që do thot, a i do që të legjitimohet që edhe me zgjedhjet e parakoshme, mua më ra gjithë saga ime e intervistave të punës, pra jam pak i paaft në intervistën e punës, e kam sjell tër hajnat, pa dashje, pranohet, falja është publike, do futemi prapë në zgjedhje dhe ai prapë në zgjedhje dërmon. Dhe me atë ngri alibin që shikoj se mua më sjell sovrani. Dhe ne nuk kemi se ku ta kapësh më, sepse është refleksion i popullit. Ky popull ndoshta e do, ndoshta është pragmatist në rastin më të mirë. Na duhet vetëm një leviatan, nuk na duhen më. Jemi mësuar, jemi popull që kemi pranuar 45 vjet një mendje të smur si Enver Hoxha me shok. Nuk është çudi që të kemi një lloj afeksioni për këto mendje të smura të pushtetit. Le ta supozojmë një moment, kërkohet jo vetëm të flitet, shumë mirë bëjmë që flasim, madje unë them në një Shqipëri të një fizionomie të caktuar, përfituro mos kesh dhe një televizion që mbron opozitarizmin në këtë vend. Imagjino mos ta kesh. Mirë është tjetë. Mirë është tjetë, absolutisht mirë është tjetë. Në këtë sens, është i kishë standardi jonë. Absolutisht puna ne. Por, shiko, në qofë se do të thonin ty që duhet një platformë që opozitarizmin në këtë vend të marri një fizionomi. Të marri një fizionomi. Jo, gjithë do mëzëshmërisht një fityrë. As një emër, po një fizionomi. Si me tënë, opozitarizmi për te non gratus. Si element artificial i futur në këtë ekuacion. Çfarë duhet të ndodhë si pas
mendimit të ndëshpendi, që të ketë efektivitet. Më duhet rezultat. Pra ju takoj, i takoj ca vajza e djem të rinj nga 40 në një studio, në një zyrë, dhe i theme, disi është puna po. Më duhet që kjo Shqipëri të ndryshoj tani. Do më duhet vetëm ta zgjas pak analizën që dalë në koncept. Po të shikoj, nisim analizën nga generale. Unë nuk jam utopik. Do më thonë, unë e di që jam askushi që të heqë një variabël nga ekuacioni jetës. Pra unë këtë lloj ekuacioni jetësor kam. Edi Ramën që është kthyer në fyrer, kemi një opozit shumë të dobët, faktikisht, jemi edhe neve pjesë e shoqërisë civile, mendimtar, filozof, gazetar, analist, pedagog, futi si të duash, cilët duam një lloj ndryshimi, por që nuk kemi një formulë vincente, fitores, sepse na e kanë pamundësuar, ndoshta ne jemi akoma të paaft për ta gjetur. Por po të shikojmë Partinë Demokratike apo opozitën përgjithësi. Si ka ndikuar nongrada e zotit Berisha? Do më thënë, në ngratën e Zotit Berisha, më shumë e kam vojtër ata që janë pas Zotit Berisha, se sa vetë Zotit Berisha që e ka pranuar me dignitet. Ka njësër një proces gjyqësor në Francë, i mirë pranuar apo i keq pranuar, pak rëndë si ka e uorvat të institucionalizonte, pra mos të linde thjesht një fakt administrativ që unë mendoj se ti ke minuar demokracin dhe u bë, jo, zotërit, i mund t'je shteti i supremacis botrore, por që të pakën më justifiko me ligjë. Mos të lërë vetëm letra bakali. Dhe e gjithë retorika e pasuesve të Zotit Berisha ishte që në ngrat e Berishës nga ka dëmtuar neve. Jo, zotëri. Zotit Berisha e kanë djekësit e vetë. Zotit Berisha e vendosë vetë dignitetin e vetës vetë. Si që ka vendosë për 32 vida, nuk ka pritur as shpendin, as siksin, as ypsilonin. Neve që jemi pas Berishës, ato të tregojmë që kjo zotëria nuk është vetëm berishizmi, po është edhe manual politikë. Pra juve që keni bashkëpunuar me një manual politik, unë e quaj manual politik, zotin Berisha, a i keni marë esencen e inteligencës vetë politike që ta rindërtoni dhe ta stendërtoni partin politike? Jo, sepse juve keni prezumuar që po ju prishet koteci ku gjeni strehim në njën e kolosit, babës. Dhe bursthetasit, që ose ti e quaj vetën bursthetasit ri që meresh me politik, nuk viktimizohet. Viktimizohesh një herë kur të vjet hajduti, po për të vodhi herën e dytë, zotëri, kontrolloj një gardin. Se po e le gardin do të vjet hajduti herën e dytë, herën e tretë, herën e katërt. Do të thënë, ti në një kuptim je me fines, ose jo, je duke, në një kuptim duke fajsuar një lloj dembelizmi politik. Absolutisht të aksionit njerëzit që janë brenda partisë për të vetëm opozitarizmin. Që në datën 15 maj unë kam dalë publikisht që kam bërë një lloj fushate vullnetare dhe me shpirt për opozitën vetëm për hir të balancës. Jo mercenarizmit, vetëm për hir të balancës dhe kam dalë. Pra duke menduar ti që Shqipëria pa opozitë është një Shqipëri idioteske dhe e mbaruar. Është e mbaruar, se faktikisht është e mbaruar. Po unë nuk dua që të mbaroj sepse nuk e mendoja se kam luftuar në jetën time për të jetuar këtë ditë. Nuk mendoj se kam bërë një shkollim, mendoj se cilësor për të qenë servil. Nuk mendoj se duhet i putë dorën adit për të kapër një vënd punë e kur unë në martë e mirë e meritoj. Mjep meritën më, du startin, nuk duhet ma garantosh. Ky është konceptim, mjep startin. Më lërë, asë startin më smaj, po më lërë të afiloj. Mos pi blokoj, më thënë të marrësh loj, loj individisht plastik menësh, që përmëndet juve në hyrje, një buratinësh, buratinësh politik që të ngrenë vetëm kartonin. Ok. Sëpse është digniteti. Si? Si të aktivizohet opozitarizmi në mënyrë eficiente në këto muaj? Vetëm me vendime kolegjale, mendoj unë. Me vendime kolegjale të kujt? Me vendime kolegjale të njerëzve të cilët, si tu është, kanë një loj peshe, kanë edhe një loj mendimi. Neve na duhen njerëz që mendojnë. Shiko, ne jemi në një situatë të tillë, shpendi, që në luftën politike në Shqipëri, ose në mekanizmi politik në Shqipëri, pushteti, kësa radhe, i ka ullur ato mbrojtjet, filtrat e pushteteve të dikurshëm. Kësa radhe të blend të tund të dhëmbët me ato legët, të cilat shpërndahen në rrugë, ose të kontrollon gjithashtu. Kështu që ti e ndjen veten shumë të pafuqishëm, po flas për opozitarët e vërtet, ata që e kanë thellësinë e tyre që duhet të merren me politikën aktive. Pra, pushteti ka ndryshuar cilësisht, të ke u bërë jashtëzakonisht i veçantë, është folur për këtë situatë. Si të ndryshoj opozita, pra accordingly, vepro një, vepro dy, ky është vepruar kështu, si të veprojmë ne? Tani, legu të blenave,
Da. Kur ke lekun. Sa të kështë në të mërshme. A e një lek të i dhjetë. Po, opozita nuk ka lek. Kjo është pak kënë sigur. Kjo është makiavelista. Unë të besoj, më thonë, e shofë në qasë e real politika. Në qofë se nuk e ke lekun, në rrasën nuk e ka lekun, sepse opozita është varfër e tjera, tjera për një minjë arsye. Do kapësh pikat e dopta. Ka pikat, ka pas pikat dopta Roma. Që është sistemi që mbahet sot akoma 2000 vjet edhe akoma sistemi romak të pakën i jurisprudencës gëzon gjithë respektin në hemisferën perëndimore. Dhe kur ka pas pika dopta Roma, juve mendoni se nuk ka Edi Rama pika dopta? Edi Rama mund të jetë fshehet shumë i mirë pikave të veta dopta dhe neve mund të jemi shumë miop për t'i parë ato, sepse jemi shumë egoist për të mbajtur atë pushtetin ton të vogël apo mediatizimin që dalin nëpër studio dhe të shesin video në TikTok. Nuk është kjo lloj zgjidhje, është marketingu. Po ti duhet të japësh vlerë, edhe si është vlerë originaliteti i vetvetja. Njerëzit janë të lodhur. Janë të lodhur duke dëgjuar aforizma bosha. Më thojti mua një shqiptar nga 1.800.000 apo 2.200.000 që do dalim neve në census, nga më intelektuali, nga juve, edhe deri tek bujku që nuk t'i rendit ty. Okay. Të gjitha problematika që ka Shqipëria. Kam një pyetje të fundit të shpejtë. Po. Ka shpresë? Shef diçka në fund të tunelit? Do ta mbyll me shprehjen e Oscar Wilde, shpresoj që në fund të tunelit të ketë një dritë dhe shpresoj që të mos jetë tren. Okej, shpendi Gashi. Faleminderit që erdhën në studio. Shekëndajsi shumë e madhe. Dashur teleshikues, sot do të flasim me Ina Zhur.